ty të votuesi që shdën vetë. Kjo pjesë, kjo zonë, Prishtina, po thëmë me fshatrat e veta, është e banu me një pjesë e konsiderushme prej njerëzve cilë kanë migru dhe kanë orë para 100 vjetën, është asi familja babit tem që jënë me prejardhje të lapit. Edhe shumica aty në janë lap, gollak edhe një pjesë e konsiderushme. Edhe vetë s'ka lidhje, edhe Drenis, vjesh, po du me thonë që njerëz votojnë pak edhe si mas anës. Edhe këta deputet që i kemë parlament Kosovës... Lapi qysh po voton, pranverën, falë? Urna? Masi po votoj kanë si pas anës. Urna? Qysh i ka punë lapi, a so kretë vetëvendosja? është pjesë dhe më tonë e përzime. Për këtë arsye dhe elektorati LDK-s ka lëviz mes VV-s dhe LDK-s. Prishtina është ndome dhe gara ka mu bu LDK, VV, nuk ka mu bu LDK. Sfajtohet mentori këtu. Po VV ose... LDK, PDK e ki. Po mentori VV-ja tani kuna të një manë, aty fita. Sentimenti o shumë i rëndësishëm edhe pajtona. Unë tash me shpe thëmë, jo tash të pëthoni duhet vlerat, ajo që ashtu ishtë dosht me qimë, po nuk ashtë. Po nda për vlera flasëm, për fakte për mbjet. Jo për sentimente, është arkaike për me votu. A i thët, unë e po du për parim Ramën. Se vjen për e këmise që për Ramën e ku se votoj, më falë. Më falë. Unë e votoj për shkak të profilit ti intelektual. Profilit i politik, besimit që e kom taj njëri, vlerat që vlerat e përbashta masanej, evropianet, që kojë manej përendimore, sale. Po të që kejtë Prishtina halel, ti edhesh një vot. Po, drejtë ma unë e shumë Prishtinë, unë e thash, unë edhe asosjetojnë Prishtinë. Jo, po Prishtinë, ti voton për kryetarën e Prishtinës? Po, në regullosht, po nuk jetojnë qytet. Se na kërë votojmë një kryetarët Prishtinës, kryesisht e menojmë qytetin. Po të problemi i Hajrullah Qeku është debat i shpifunve. Hajrullah Qeku është Kosovar, mbi gjitha. Hajrullah Qeku ka drejt me kandidu, do ma onë ligjësisht është i saktë edhe në Prishtinë, se është moti qytetari i Prishtinës. Po ka drejt me 3 ose 5 vjetë, nuk jam shumë i sigurt me kandidu edhe në Kamenicë. 3 vjetë. Qa ka lidhje? Fundin, zgjedhjet nacionale Kosova është një zonë zgjedhërore. Na nacionale po ne për lokale. Po për lokale, po nuk është asë një problem se vjen nga Prizreni. Jo, është problem që vjen nga vetëvendosja dhe nga Albini. E ajo pak po. Ajo po është pak problem. Kjo qështja duhet me shtru në aspektin dhe komunizor. Qovën e pasit Albini për Prishtinë. Nuk e s'ka pas ku ju ka pa i rullon. Nuk e votoj. A di pse se merë shtë një person të Prishtinës, për parim Ramën, qa jenë Prizren, nuk i merë me votat, se thot qka po lypë këtu? Po jo pra Rolla Qeku, Prishtinë është aj, që për 2017 është të paktën e se njerës votojnë që ashtu me regione, se lidhe për personi. Pra mirë të e në lafe... Jo, e mundet me pas dhe dikon dhe të ka nën vota, për që ama nuk ishtë dash me vokon nga vlerë ose kritikë se si e që se është arkaik, o primitiv edhe o provincial. Qashtu mi i këshyrë senët... Qashtu janë 120 deputet në kuvendin e Kosovës me anë të cilë që votu. Nuk, atëherë të më thonë të kanë gjithë provincial edhe primitiv, qka nuk është e vërtet. Pranvera, Urani Ismaili ka qenë shpikje edhe prurje shumë kvalitative e një PDK-je që një Prishtinë kur s'ka pas sentiment të qytetarëve të Prishtinës për ta votuar një PDK. Por e ka ngrit votën e asoj PDK-je që nuk ka qëndru historikisht mirë në Prishtinë, e ka shumë fishu votën për arsye jo vetëm që është gjallë qyteti si vlerë, po ka reprezentu që ato vlera që tha Halili, mos t'i përsires. Do më thonë, Evropiane, një program të mirë, një qasje... Jo me kjo qasje arkaike, me thonë, o ta nasi jam e votoj që është shumë primitive. Prandaj luftë... Në politikë po vlasë. Prandaj luftë... Prandaj stimulimi... Jo sosh ashtu. Nuk është ashtu pak i pomonë. Shumica njerëzve që ashtu shpëtë të vlerë. Se ka dojtë PDK-ja mas shumëti me deputet për i Drenice, për çfarë ashtu jetë lirim? Që tash në zgjedhjet e fundit? Jo, në Prishtinë këshyre ki ndali numrat nësh. Jo, sa deputet ka ndalë prej PDK-s në Drenicë? Prishtina është Kosovë, falni. Prishtina është Kosovë në miniaturë, s'munësh me edhe Drenica me gjithat është Kosovë, edhe Prishtina po falni në mënyrë dëshirore, ashtu kështë me qenë në mënyrë perfekte. Prishtina është zemra Kosovës.
që shtu votoj njerëz. Jo tunim, falni, se zave Advenica. Në rregull, e besoj që e shoshitëm këtë debat. Jo, atë pjesën së më latë me pjesën përkënditare mbi metaforën e pretenduar të Zotit Kurti. Jo asaj, reagimi i zonjës Musliu ndaj metaforës e pretenduar të Zotit Kurti më kujton një barcolet, respektivisht një të vërtet që ka ndodhur në Kurill, në lagjën time të Prizrenit. Nëse përmen shumë këta, kur është komandant lufte, Kurilla. Nga komuniteti turk ka qenë, s'ka rëndësi nga cili, shqiptarë dhe ata ka qenë si do qoftë, i thot, shoku, thot, më të vërtet, thot, ti e gjeni. Por ai tjetri thot, qërë, mos më thuj mu gjeni, se unë jam musliman. Kjo është reagimin, doherë nuk kuptohet metafora, e thushë më ka ofendu, më ke thonë nomad. Okej, në kuadrë të kësaj gjuhë të ashpër, jo nomadit, po kësaj pjesës tjetër të akuzave që natyrisht nuk po rreshtin edhe po ndodhin në vazhdimsi, ka patur një takim miqësor është quajtur sot. Se kush po organizon takime më interesante është zoti Limaj, se di si po i organizon takime. Po Limaj është mik me krejt, edhe ne jemi mik me Limaj. Pa dyshim. Takimet i ka, takimet miqësore pas ka organizuar me Lumira Abdixhiku për qëndruar më tutje në kuadër të lajmeve, apo ose për diçka tjetër. Jo, shumë keqe pi takime, sa më shumë takime. 400 dhe 300 së bashku, çfarë ka deklaruar Fatmir Limaj edhe çfarë Lumira Abdixhiku. Kemi biseduar gjitha temat, kemi pas një bisedë shtëruse edhe më me thot që ka qenë një takim jashtëzakonisht i mirë. Çfarë nuk kupton me shtëruse, zoti Limaj? Gjitha temat do të që preokupojnë Kosovën, ato që kemi përgjithësi, kemi biseduar për zhvillimet në Kosovë, prej vazhdimet të politike, ekonomike, rajonale, angazhimet tona, si me thanë, obligimet që duhet me kry, që ka qenë një bisedë jashtëzakonisht e mirë, do të vazhdojmë takomi, edhe ne nuk mund t'i zgjidhim vetë probleme. E keni mbajtur takim dje? Takim shumë i sorë me zotin Limaj. Po ishte shkurt aty Lumira Abdixhiku, ama takimet më interesante po i bën Limaj, Odej? Po i bën Limaj, se Limaj është tash... Limaj e ka për ta kyçur LDK-n me një koalicion të madh me vetëvendosjen, apo çka ka? Limaj është një shprehje nëse sa dekat, është një gjakeri tash në politikë, në parlament paktën, edhe normal, ka eksperiencë, ka përvojë. Jo, gjakeri për tri. Ai veteran i politikës. Edhe i ka shtu ato, e ka bërë një bustirade edhe është, i ka, do me thonë, ka përvojë politike, ka eksperiencë. Pikë këtyne takimeve s'ka gjë të keqe, përkundrazi. Sa më shumë takime që të ketë poja e zakonisht. Është ndërmjet i Kurtit ma mirë takime pa rezultate se pa takime. Në takime të një pas një shme kisha dash mi pa me gjitha subjekte politike, mundet me qenë edhe ajo që po thuti, sepse... Mund tjetë edhe? Edhe ajo që po thuti, pse... Ky tjetë të luaj rolin e ndërmjetësit? Jo, i kish konvenu me kry komplet, do me thonë, me kry ciklin e zgjedhjeve të presidentit qeverisë. Po. Ma toshi si duket të takimet e zotit Limaj. E ndëgjova komandant Qelikun, mikun tonë Fatmir Limaj si politikan, të thonë një bisedë shtëruse, kjo do më onë që na këtu djem e grazë, o nja s'kem që ka flasë mua, pas kanë shtëru këta të diskutimin. Po problemi është që po pajtona me taulantit që kësi takime, kësi muhabete, misore, du të me qenë krejt me krejt. Se funin në Kosovë kanë bon krejt me krejt. Edhe ato që ju në akuzu që i përmeni ma herët mas lufte zoti Gashi, kanë bashkëpunu bashkë, dhe që aty ka fillu praktikisht parti politike kosovare me kuptu që ka në shteti. Ti për shtet nuk i qare pa diskutu me taulantit dhe ku nuk pajtohesh. E po është një video që arkulloj kësot doktor Ulgovës që thot tash jemi në liri në pluralizm, jemi kundërshtar politik, por jo anëmit, sepse thot edhe gurin e nxehtë e kemi hangër me ujtë qitë popull, me ujtë me mbrojt qitë popull. E na çka po mbrojnë qëta, edhe zoti Lima, edhe zoti Abdixhiku, edhe zoti
Kurti edhe zoti Haradinaj. Qita njerëz nuk janë shërbim të Republikës në qëto qaste. Unë po thom është një pak të heshtun, me djallin. Këta janë të i të shmong marrëveshjeve cila duhet me zbatu Republika e Kosovës, qëto duhet me thonë hapun çdo shqiptar edhe çdo shqiptar i Kosovës, por edhe çdo shqiptar i Republikës tonë. Pa morë parasysh etninë e tij. Duhet me ditë që këta po e shantazhojnë shtetin mos me zbatu marrëveshjet cilat herë njëri herë tjetri i kanë nënshkruar vetë. E shteti i cili nuk i zbaton marrëveshjet e veta është shteti i dështuar, kolegë. Që kjo është. Takimet